Edi, përshëndetje për ty dhe mësafirin. Mirëmëngjes për juve, mirëmëngjes për mësafirin, mirëmëngjes për gjithë shikues tan. Është vërtet, ne jemi në Teatrin Këngëtar të Kosovës. Edhe tashmë kam filluar që të rikthehen shfaqjet kështu edhe me publik, po jo me shumë publik, po me 50%, kështu të paktën më tha Kreshniku, së trupa baletit të Kosovës do ta ketë premierën e shfaqjes Minatura, Tanza, kështu një emër shumë interesant. Ne jemi bashkë me Kreshniku, një cili është ushtrus detyre i drejtorit baletit këmëtar të Kosovës. Kreshnik, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, sili. Mirë, faleminderit, si jeti, faleminderit për kohën. Kreshnik, një emër shumë interesant, po mendoj nga fillimi, edhe thash në fillim që jam 50% të qytetarëve që mujnë me arë, me pashfaqin, të shta është një motiv shtesë për me punu edhe ma shumë, duke di që tash pas vakcinimit dhe qka për këthejet në normalitet. Tërkëm për punën që është bua dhe për emrin fillimisht. Po, emri shfaqës është Tancë Miniaturën dhe Tangata, janë dy pjesë të ndryshme që përbëjnë shfaqën e tërsi. Të dyat janë krem i Ricardo Fernandos, koreograf i shfaqës, cili është drejtor dhe koreograf në baletin e Augsburgut në Gjermani, i cili po vjen për herë të parë në Kosovë dhe bashkëpunimi deri më tash ka shku për mrekulli dhe shpresoj që edhe shfaqja sonte do të dëshmoj këtë, si edhe do të vazhdoj me bashkëpunime të tjera në të ardhme. Së bashku me të është edhe Kristin Cecunello, asistentja e tij, e cila ka bërë një punë fantastike, sepse kjo ka qenë në çdo hap duke i asistu koreografit, dhe i ka ra kogja mullot, edhe duke i falderu për zemërsisht si koreografit, si asistentës, si gjithë balerinëve që kanë bërë një punë të palëshme dhe të mrekullueshme. Mirë, po shoh në pjesën për mëndejt publikimit ose në faqe, po shoh shumë për mëndejt shumë artist, po shoh edhe koreografin, po edhe njerës që do të marrin pjesë, balerinët. Do të kenë ndryshim tek balerinët, keni edhe balerinë tuaj apo vetëm janë tanë? Jo, vetëm antarët e baletit të artë Kosovës, si gjithë një, edhe duhet me cikë që kjo shfaqe vjen si premiera 2 e vitit 2021, dhe e the edhe ti me fillim që tashmë kemi 50% të publikut, është një gjë e mirë, sepse në premierën e kaluar në muaj prill patëm vetëm 20%, edhe për ne është kogja jo pozitive, sepse ne jemi mësu që premierën ta kemi plot, edhe gjithashtu është keq për publikun, sepse ka gjithmonë interesim të madh dhe nuk mund të përmbushim ato kërkesat e tyre, por shpresoj që gjithmonë duke u normalizu jeta, t'i kthehemi asaj që ka e quajmë ne normale, që të kemi publikun plot, pa asnjë kufizim dhe që të mund të shijojnë shfaqjet tona. E përmende që Ricardo Fernando është herë për herë të parë në vendin tonë, si ka qenë bashkëpunimi i trupës baletit me të, edhe po më interesant balerinëve kështu konkretisht, duke di që edhe më herët gjithmonë ka koreograf të cilët po vijnë në vendin tonë, po si është bashkëpunimi me këtë të fundit? Ishte 100% pozitiv edhe shumë i afërt, edhe du më falënderu me të vërtet, sepse është një njeri shumë i sjellshëm, shumë i respektueshëm, edhe prandaj edhe trupa, balerinët e kanë prit si është më së miri, që nga dita parë ka fillu, dhe më thonë, me punë shumë intenzive, edhe shumë të detajuar të që i kështu, në gjdo pjesë është ndojlë maksimalisht, sepse është njeri që i shikon detajet edhe kërkon shumë. Kjo dhe është sfit për balerinët në gjdo shfaqe, sepse si cili koreograf e bjen atë stilin e vetë, e bjen njërën e ti të punës, edhe për ne është shumë eksperiencë e mirë, sepse me gjdo njerën mund të fitohim të qka dhe të shkëmbejmë informata saj përket valzimit dhe stilive të ndryshme. Edhe si cili balerin ka qenë gjithmonë në top form të aqë i kështu, edhe për kondër që e patën pauzën e sezonës verore, mirë po për fatë mirë që jemi mobilizu shumë edhe jemi të gatshëm që sonte ta sillim një produkt shumë cilësor para publikut. Përse që edhe balerinët është eksperiencë shumë e mirë për ta, duke di që sa erë që keni shfaqje, keni koreografat e ndryshme. Po, normal. Kjo edhe na ka rritë në nivelin artistik edhe teknik, sepse me të vërtet që nga rifillimi i baletit në 2001, fal Ahmed Brahima, duhet me cikë gjithë një, ishtë drejtori baletit të artë Kosovës, që gjithmonë ka insistu që me siel emra me renome botërore, që baletit këmëtari Kosovës të ngritët sa më lartë, edhe ato po mundohemi që me mbajtë, edhe me
quhu edhe më lart si nivel, sepse me të vërtetë nëse kemi këso bashkëpunime, sikur që është Ricardo Fernando dhe emrat e tjerë, ne mund të arrijmë që të barazohemi me trupat e baletit në Evropë dhe në botë. Mirë që e përmendë shumë të ndjerin Zën Ibrahima, i cili gjithmonë ka sjell koreograf të ndryshëm, e mirë që po e vazhdoni edhe ju punën e tij duke sjell edhe të tjerë. Po e shoh, po mendoj të skenografia, po më intereson tek veshjet, kushu kujdes për pjesën të tajeve, po që janë shumë të rëndësishme. Dizajni i kostumeve, dizajni skenografisë dhe i ndriçimit është i koreografit Ricardo Fernando. A i ka vendosur këtë? Po. Për dizajnin e përto, sepse të dy shfaqjet i ka kriju më herët në shumë kompani në përbot, kurse për realizim të kostumeve, du mi falenderu për zemërësisht, stafit të rëbaqev zë të Teatrë Këndarë të Kosovës, që kam bo një punë fantastike, sepse patëm disa probleme rrëtë furnizimit e është vënu te i mase, dhe më thonë, procesi i punës për kostume edhe për skenografi një kësisht, mirë po du me falenderu edhe stafit të ndryqimit, sepse dhe ata kam bo një punë shumë të madhe për kaq pak kohë që kemi pas dispozicion në skenë. Mirë po, në fundit, mendoj që publikut kam i pëlqy shumë, sepse dy pjesët janë të ndryshme nga njëra tjetra, kemi në një anë tancë miniaturë me muzikë të bahut, dhe me një koreografi shumë elegante, shumë delikate, dhe muzika është komplet me piano, kështu që e fut publikut me një atmosferë shumë të mirë dhe shumë të bresht ta që i kështu, kërse pjesa dytë vjen me energji komplet tjetër, tangata, me muzikë të Astor Piazzolla, dhe ka muzikë të tangos dhe lëvizje të tangos për të modernizuara, cilat do të sjellin energji shumë të madhe dhe shumë të gjatë. Kjo edhe i ka mungu pa publikut, sepse e thamë edhe në fillim që kemi pas kufizime, kemi pas mungesë të shfaqeve, dhe mendoj që me këto do të rikthehemi me një shfaqe shumë të mirë. Po dërgon vet emri Tangata, pjesën e dytë e paskëm më mirë duke mos e lënë anash të parën që është bazë, do të thotë emri i bazë i shfaqjes. Mirë, po më intereson diçka, duke ditë që tashmë është rikthy publiku, sonde në orën 19 do ta keni premierën. Sa i përket reprizës, keni vendosur për reprizë me koreografin apo si e keni gjendjen kështu sa do të thoni në për vende të tjera të Kosovës? Që ta shfaqet. Gjithmonë e kemi domethënë premierën dhe reprizën e parë në ditën e ardhshme, që i vjen nesër nga ora 19. Për nesër do të kemi disa bileta në dispozicion për publikun, diku rreth 50 copa, kurse për sonde është gjithmonë me ftesa premiera. Për muajin e ardhshëm do të kemi padyshim të paktën dy herë këta, sepse duhet të koordinohemi edhe me Teatrin Kombëtar të Kosovës, sepse i kanë edhe këta planet e tyre. Mirë po shpresoj që deri në fund të vitit, së paku në 2-3 qytete të Kosovës ta paraqisim këtë shfaqje, si edhe nëse është mundësia të shkojmë në Shqipëri ose Maqedoni, por po pres nga ana e tyre që të përshtatim orarët edhe planet. Mirë, tashmë jemi në muaj të fundit të vitit, edhe normalisht që çdo institucion i bën planet ose kthehet edhe në retrospektiv duke pasur çfarë ka bëu. Do të jetë kjo shfaqja e fundit për këtë vit apo do të punoni që edhe në dhjetor të sjellni diçka para ndryshimit të më të motrit? Kemi pas në plan me 16 dhjetor të kemi premierën e tretë për vitin 2021, mirë po e kom anulu, shkaku që po kemi shumë probleme me këto gjërat bazike që na nevojiten, material për kostum, material për skenografi, gjërat e tjera. Pra, deri në momentin që Ministria të bëjë një zgjidhje të përhershme, cilën po shpresoj që së shpejti do ta bëjnë, kështu kam informatat nga ana tyre, dhe atëherë mund të planifikojmë që për vit në ardhshëm të kemi një vit festiv, sepse kemi 50 vjetorin e themelimit, dhe po planifikoj që të kemi të paktën 3 premiera, si dhe shumë dalje jashtë vendit, sepse e meritojmë që punën tonë ta tregojmë në shumë vende të ndryshme, si në rajon, si në Evropë. Kreshnik, e thatë që nesër ka edhe bileta për gjithë qytetarë që dojnë me arë, mund të vinë këtu të teatri apo? Mund të bëjnë rezervimet direkt në Teatrin Kombëtar të Kosovës, biletat janë në gratis, si gjithmonë për shfaqjet tona, dhe po shpresoj që ta kemi mirë kuptimin e tyre, sepse me të vërtetë ka ra që në disa premiera që mos të kemi shumë mundësi që t'ju ofrojmë bileta, mirë po kjo situata dhe du të përshtatemi dhe të respektojmë masat nga qeveria. Mirë, nesër në orën 19:00 për qytetarë, sot edhe sot për qytetarë kuptohet, po sonte me ftesa, kështu që unë të falenderoj, qoftë s'ki diçka tjetër më shtu, u shpresoj shumë që do të shihemi përsëri edhe pse jo ndoshta edhe në fund vitit ta bëjmë një ribalancim të gjithë vitit.
Përshëndetje. Po, gjithsesi, falënderit për ju shumë për përkrahjen e vazhdueshme ndaj institucionit tonë dhe gjithmonë jeni të mirëseardhëm në çdo aktivitet, se dhe në çdo shfaqje që ta prezantoj. Faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit. Të ndëruar shikues, ishim bashkë me Krishnikun, i cili është ushtrues detyre këtu në trupin e baletit Kosovës. Pra, si që mësuat sonte në orën 19, do të jetë premiera shfaqjes për gjithë ju që jeni të interesuar. Që nesër ta shihni reprizën në orën 19, nesër do të jetë repriza e kësaj shfaqje, edhe ngutuni merrni biletat në faqen online të Teatrit Kombëtar dhe trupës së baletit. Kështu që ne urojmë një ditë mirë edhe një ditë këndshme, ju lënë në shoqëri me dy kolegët e mi në pjesën e fundit të programit të mëngjesit. Faleminderit. Idi, faleminderit për të intervistë, është rada edicionit informativ të orës. Kështu që s'po zgjasim këtu më tepër, më njëherë po shkojmë te kanali 3 me ndjekje edicionin e radhës të lajmeve.